Ditën e dilë në palatin e sportit Amara Nikola është zhvilluar takimi radhës i javës së 4 të kampionatit të basketbolit për të rinë të U18 grupi B mes ekipit të Skënderbeut dhe ekipit Virtus Tirana. Ndeshja edhe pse me rivalitet mes ekipeve përparësi ka pasur ekipi mik i Virtus Tirana në të 4 periodat e zhvilluara. Periodën e pare e ka mbyllur me rezultatin 16-10, të dytin me rezultatin 15-26, periodën e tretë 25-32 dhe perioda 4 dhe finalja është mbyllur me rezultatin 36-46 për ekipin mik. Ndesha soli emocione të forta mes sportdashësve, por edhe për lojtarët e ekipit Virtus Tirana. Sot arritëm me së ndrejtë një fitore shumë të rëndësishme me ekipin e Skënderbeut, ekip shumë i respektueshëm që mendoj se do ecin shumë më tek, kanë shumë potencial. Ju urojm shumë fat aty, gjithsesi jemi shumë të lumtur dhe besoj se me këtë fitore gjithashtu do ta kemi siguru vendin e parë. Do të theksojmë gjithashtu që për vetë faktin, përveç është kampionati 18-vjeçarëve këtu në Shqipëri, ne kemi një shumë gjë shumë të veçantë që si ekip që kemi të gjithë lojtarët të datëlindjes 99, pra që akoma jemi 16-vjeçarë dhe do hyjmë për 17. Dhe besoj jemi me ekip shumë potencial dhe duam që këto 2 vite ne dominojmë të rinë të kampionatin e trimë në Shqipëri. Ne fitum të neshe, jo se ato asë deshin fitoren, asë këm gullin për fitoren, për ne e vazhdojmë lojën të rënë fund. Ndryshë nga ekipi Skënderbeut që e pa që shkojmë parazim, humbi disa pike, pasta e la lojën. Ne e deshim të fitore dhe ne e mërë gjithë të ekipit Virusi, të vëroj shumë suksesin një të ekipi Skënderbeut. Unë mendoj se kjo ishte një fitore shumë e vështirë për të realizuar, po pavarësisht që ne dhamë gjithë forca tona për ta fitu, synimet tona nuk janë veç kaq. Ekipi Virtusit synon kampionatin dhe fitore shumë më tej. Gjithashtu synon që gjithë pjesëtarët e vet futen kombëtare, kështu që shpresoj që ju fansat tonë dhe ne të shkojmë sa më lart. Faleminderit. Me këtë fitore ekipi Virtus Tirana shkon në vend të parë në grup me pikë të barabarta me ekipin Tirana, të ndjekur nga Skënderbeu i Korçës në vend të tretë.